14 ditë pa bukë, trupi yt nuk reagon siç mendon. Shumë njerëz vendosin të heqin bukën për të humbur peshë ose për të pastruar organizmin. Por çfarë ndodh realisht me trupin tuaj pas 2 javësh pa bukë? Ditët e para, trupi fillon të ulë marrjen e karbohidrateve të shpejta. Si pasojë, disa persona ndjejnë lodhje, uri më të fortë ose dhimbje koke, sepse trupi po përshtatet. Pas rreth 5 deri në 7 ditë, niveli i insulinës bie dhe trupi fillon të përdor më shumë yndyrë për energji. Shumë njerëz vërejnë ulje të peshës, kryesisht nga humbja e ujit dhe reduktimi i kalorive. Pas 10 deri në 14 ditë, disa persona ndihen më të lehtë dhe me më pak fryrje, sidomos nëse zvendësojnë bukën me perime, proteina dhe yndyra të shëndetshme. Te disa përmirësohet edhe stabiliteti i sheqerit në gjak. Megjithatë, mjekët theksojnë se jo, të gjitha llojet e bukës janë të dëmshme. Buka integrale përmban fibra, vitamina dhe ndihmon tretjen. Heqja totale e bukës pa zvendësime të duhura mund të çojë në mungesë energjie dhe kapslëk. Përfundimi, të mos hash bukë për 14 ditë nuk është e rrezikshme për shumicën e njerëzve, por përfitimi varet nga ajo çfarë ha në vend të saj. Balanca është më e rëndësishme se eliminimi.